Nderuar zonja kryetar, nderuar koleg, sot po bëjmë, po aprovojmë, po votojmë një rezolut që unë gjykoj për te korrigjime që mund të bëhen edhe duhet ndoshta të bëhen, do ta votojmë gjithë, edhe duhet ta votojmë gjithë. Mirë po, një rezolut edhe kur bëhet edhe vazhdimisht, nuk është në fakt rezoluta që dokument politik, mos e konsiderojmë tu, sigur kjo është një, janë disa fjalë mbi epitafe, një tuf lulesh atje mbi varret e viktimave. Në qoftë se do ta konsideronim kështu rezolutën, sigurisht s'do kishte ndonjë vlerë madhe. Gjykimi im personal. Unë gjykoj që masakra e Srebenicës shënoi një pikë these në të gjithë luftën e Kosovës, po shënoi edhe një pikë these edhe për sjelljen e Evropës dhe të gjithë mbar botës për sa i përket çështjes luftës në Ballkan, gjë e cila po bëhet edhe sot aktuale. Sot në Ukrainë kemi me shumë nga këto Srebenicat në një farë mënyrë, dhe po të mos ishte reagimi i Evropës në atë kohë dhe i Shteteve të Bashkuara në radhë parë, sigurisht do kishim gjithnjë më tepër. Plus që për Shqipërinë, Srebenica ka, e gjithë lufta e Bosnjës ka dhe një valencë tjetër shumë më të madhe. Në qovë se sot kemi Kosovë një shtetë të dytë shqiptarë në Balkanë, dhe sakrifica sigurisht që kanë qenë mëdhaja, por relativisht vogla krahasu me Bosnjën, është edhe sepse në Bosnjë shkoj deri këtu niveli i kriminalizimit luftës, 250.000 viktima, dhe në i farë mënyre edhe Pavarësia e Kosovës qëndron pak edhe mbi gjakun e boshnjakëve edhe asaj lufte, asaj masakre që ndodhi. Kështu që ne shqiptarët duhet ta respektojmë dy herë këtë lloj situate. Të mos harrojmë se në vitin 94-95, kur masi u bë masakra e Bosnjës, u vetë ndërgjegjësua gjithë perëndimi. Kur erdhi puna e luftës në Kosovë, presidenti Clinton tha, ky zotria këtu, Miloševiqi, ky nuk ka licencë për të vrarë, tha, në Balkan. Edhe kjo kujtesa e Srebenicës, një nga aktet e ndërhyrjes së Shteteve të Bashkuara të NATO-s në territoret e Serbisë. Prandaj, unë gjykoj që këto janë gjëra për të kujtuar realisht, sepse ky është thelbi politik i një rezolute që bëjmë sot. Kjo nuk është një detyrim formal që e kemi këtu dhe duhet ta shkruajmë pa tjetër bukur, si mbas frymës europiane. Ne jetojmë Balkan, dhe ne këtu si në Balkan jemi quheni të dënuar, quheni, unë nuk po quhet dënuar, po sido qoftë, ne do jetojmë, kemi jetu 1500 vjet, do jetojmë edhe ndosha 1500 tjera bashkë me slavët. Kështu që ne e kuptojmë fort mirë që duhet me gjetë një rrugë, një ekuilibër, një shtek, me të cilën bëjmë komunitetet e ndryshme në brenda Ballkanit bëjmë paqe. Absolutisht as kërkushi nuk do që të ekstremizohet situata sot në Ballkan për hir edhe të hijeve të vjetra e krimet të vjetra. Mirë, po ne gjykoj si shqiptar që kemi detyrimin çfarëdo lloj iniciative në Ballkan, që kalon kufit e Shqipërisë, aq më tepër kur drejtohet drejt Serbisë, duhet kalojë nëpërmjet Kosovës, sepse edhe Kosova ka jetuar një histori të tillë të ngjashme. Mos harrojmë që kemi edhe në Kosovë, kemi Raçakun. Ç'është Raçaku? Është Srebenica, ndoshta dimensione tjera, por Srebenica e Kosovës. Prandaj unë gjykoj që ne kur marrim vendimet në raport me Serbinë, duhet bëjmë jo se kemi inat as serbët as slavët. Absolutisht jo. Unë uroj që të vi dita që të bashkëtojmë, nuk them si vëllezër, po si fëmijë të mirë në këtë hapësirë që na ka dhënë Zoti. Kaq e kemi. Por ama do të kemi një partner cili ka seriozitet marrëdhëniet me Europën, që nuk dihet ku po shkon drejt Rusisë apo drejt Bashkimit Evropian, me një partner që i cili e ka bërë qartë që NATO nuk e njeh për çadër, për ombrell sigurie, siç e kemi njohur ne gjithë vendet e Ballkanit dhe ato të tjerët 30 nëpër Europë. Prandaj unë gjykoj që ne duhet të reflektojmë mbi këtë rezolut, po të reflektojmë në hapat e tjera politikës jashtme të Shqipërisë. Shqipëria duhet të shkojë në mënyrë definitive të vendosur drejt Europës. Të gjithë hapat e tjera, gjysma hapash,
nuk bën gjë tjetër vetëm se vënë stërkëmçë në këtë punë. Ne për Ballkanin e kemi një projekt, projekt në Berlinit dhe këtë duhet të ndjekim. Të gjithë iniciativat tjera kam frikë që nuk kam për të quar asnjëherë në një bashkëjetesë të barabartë edhe paqësore brenda kësaj hapësire ballkanike. Edhe një herë respekt për ato viktima dhe kujtesa të jetë një kujtesë, një memorie politike. Jo ta thash ja thjesht një tufë lulesh mbi se varret janë shumë. Faleminderit.